Kushtaj më stisja? Qaj? Bob, ku je? Jo hot center. Te jo hot center jam unë, Bob. A i ki dyrbit me veti? Po, i kom. A që këshirem? A po mëse? Po, po të qo? Targjen dorë, në Gjilan. Kompleksi banesur 2, jo hot center. Filloj shitja, jo hot center. Studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Mirëmbrëma, përshëndetje, jeni me edicionin informativ të në televizionin Preshova. Në këtë edicion dërë në tjera, shkimi veçuar. PVD me qëndrime të prera, bojkoton këshillën e dhonshëm të imponuar në pushtetin lokal. Vatra kërkon ndryshimin e ligjit për shtetësi për shqiptarët e Luginës. Vazhdojmë informacione dhe para, partia për veprim demokratik në konferencën e sot me për media ka dalë me qëndrime konkrete për situatën e kryuar në komunë të Preshevës, pas e mrimit e këshillit të dhonshëm në pushtetin lokal. PVD do të bojkotoj këshillin e dhonshëm duke konsideruar se është imponuar nga qeveria në Beograd. Kryetari Riza Alimi gjithashtu ka potencuar se partitë politike shqiptare do të jenë unike për veprimet e tyre politike në mënyrë që këtë situatë të rënd të mbrojnë interesat vitale shqiptare, pasi kur më parë se sot nuk kanë qenë të rrezikuara nga diskriminimet e qeverisë së Lvizë. Partia për veprim demokratik në konferencën e sotme për media ka dalë me qëndrime konkrete për situatën e krijuar në komunën e Preshevës pas emërimit të këshillit të dhunshëm në pushtetin lokal. Kryetari i Partisë për veprim demokratik Riza Halimi ka theksuar se do ta bojkotojnë këshillin e dhunshëm duke konsideruar se është i imponuar nga qeveria në Beograd. Halimi gjithashtu ka potencuar se partitë politike shqiptare do të jenë unike për veprimet e tyre politike në mënyrë që në këtë situatë të rënd të mbrohen interesat vitale shqiptare, pasi kur më të rrezikuara se sot nuk kanë qenë, sidomos me vendimin e fundit diskriminues të qeverisë së Serbisë. Ne i kemi ato lehtësime që janë të njoftuara, gjykata administrative aty do ta kemi thjesht ankesën tonë. Normal që do ta bojkotojmë këtë këshill, kështu të imponum nga qeveria, kam fjalën për këtë këshillin e përkohshëm që për mua është i dhonshëm. Gjithsesi që në këtë drejtim duhet shqyrtohet një serioze aktiviteti pjesëmarrja e deputetit tonë më tutje në parlamentin qendror, por për këtë do të vendosin organet më të larta. Njëkohësisht në këtë situatë rëndë, jemi të gatshëm që me subjektet tjera politike, shqiptare, Luginë Preshevës, të i koordinojmë veprimet për të mbrojtë interesat vitale shqiptarëve që janë rënë të rrezikueme me këto vendime diskriminuese qeverisë. Ndërkaq, kryetarja Ardita Sinani ka thënë se organi i dhunshëm është vendosur në harmoni me qeverinë në Beograd dhe instrumentet që veprojnë për të në Preshev, duke bërë me dije se ky reflektim është vërejtur edhe në aktivitetin e kryetarës kur duhej të nënshkrueshin investimet kapitale që po kjo vetë qeveri i ka miratuar. Për herë të parë, ndodhi që dy kryetarë të komunës dhe një deputet në mënyrë të organizuar dhe shumë kompakte dërguan kërkesat për realizimin e drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Dhe po kjo i pengoi Beogradit zyrtar dhe mund të jetë edhe njëra nga arsyet për të ardhur deri te kjo. Politika diskriminuese serbe po shihet në rastin konkret ku i kemi me projektet konkrete. Të ejtën e kaluar, atë që është dashur të bihet që u pro organi dhënshëm nga ana qeverisë, ne kemi pas të nënshkruaj, unë si kryetare komunës, kam pas të nënshkruaj me zyrën e qeverisë për investime publike procedurën marrëveshjen për të iniciuar procedurën e prokurime publike në shkollat fillore Ibrahim Kelmendi, në Bukaragjic dhe në gjimnazin Skënderbeu dhe për ndihmën për objektin e urgjencës. Këtu po shihet se u ndërpren heshtje
u cil organi, vendimi organit të dhënshëm, nuk kontaktuan, ndërprejtën kontaktet për të vazhduar, për të lidhur atë kontratë e inicimit të prokurime publike. Tjetra që ka është edhe rëndësishme, sa i përket edhe zonës industriale nga po nga ana Ministrisë e Ekonomisë, u përsërit procedura e prokurimit publik, kënëse kishte gabime teknike në prokurimet publike, ku kishin konkuruar dy punkërës nga Komuna Preshevës, dy kompani nga Preshevë. Dhe këtu shihet qartë se me çfarë tendence ishin tendencioze këto veprime për të mos ardhur deri te ekzekutimi i atyre punëve. Ndërka që kryetari i komunës së Bujanosit Shaib Kamberi tha se situata e krijuar në Preshevë duhet të dërgoj sinjale alarmuese tek faktori ndërkombëtar, Prishtina e Tirana zyrtare, që të kërkojnë mbrojtje të liqëmërisë nga qeveria e Serbisë, e cila më tepër i ka dhënë përparësi lidhjes nga Surdolica se sa vetë ligjeve të miratuara nga shteti. PVD gjendet para një situate që me gjitha mjetet e disponueshme politike, qoftë duke i njoftuar ambasadorët, misionet diplomatike, institucionet edhe në Prishtinë edhe në Tiranë, dhe gjithë faktorët relevant të kërkojnë mbrojtje të liqëmërisë nga qeveria, e cila është e detyruar ta mbrojë ligjin, ta respektojë ligjin, e cila po shihet se në këtë rast i ka dhënë më tepër përparësi lidhjes nga Surdulica se sa vetë asaj që e thot ligji në situata të këtilla. Partia për veprim demokratik nga konferenca e sotme ka bërë me dije se do ta përcjell me vëmendje situatën në komunë të Preshevës, duke mos lejuar që komuna të shëndrohet në vegël të qeverisë. Ata nuk kanë përjashtuar edhe mundësinë e protestave gjithë popullore me qëllim që të mos cënohet identiteti shqiptar në luginë të Preshevës. Lirizja qytetare Vatra ka proceduar kërkesën për ndryshimin e ligjit të shtetësisë tek Ministria Punëve të Brendshme të Republikës së Kosovës. Zëvendësi i kësaj lirizje Fikri Mehmeti ka bërë me dije se gjatë takimit me zëvendës kryeministrin Behçet Pacolli dhe ministrin e Punëve të Brendshme Flamur Sefaj, Vatra ka ngritur kërkesën për përmirësimin e ligjit për shtetësi, sipas për shqiptarët e luginës që jetojnë në Kosovë. Lëvizja qytetare Vatra ka proceduar kërkesën për ndryshimin e ligjit për shtetësi tek Ministria e Punëve të Brendshme të Republikës së Kosovës. Zëdhënësi kësaj lëvizje, Fakri Mehmeti ka bërë me dije se gjatë takimit me zëvendës kryeministrin Behçet Pacolli dhe me ministrin e Punëve të Brendshme Flamur Sefaj, Vatra ngriti kërkesën për përmirësimin e ligjit për shtetësi, ligj ky i cili është diskriminues për shqiptarët e dëbuar gjatë luftës së fundit në Kosovë. Mehmeti bëri të ditur se lëvizja qytetare Vatra dhe deputeti popullor nga Parlamenti i Serbisë Fatmir Hasani u pajtuan që bashkërisht të marrin obligimet e mëtutjeshme, cilat kanë të bëjnë me ndryshimin e ligjit për shtetësi. Ne do të vazhdojmë takimin dhe aktivitetet e përbashkëta me ministrin e Punëve të Brendshme, deputetin Hasani dhe me të gjitha instancat relevante, derisa të paisen gjithë shqiptarët e dëbuar nga Serbia në gjendje lufte, cilët pa drejtësisht tash 18 vite vazhdojnë të mbeten pa identitet në Kosovë dhe me pasivizim të identitetit serbi, ka thënë Mehmeti i Vatrës. Vazhdimi sjellim bllokun informacioneve nga rajoni. Pesja më e fuqishme diplomatike akredituar në Kosovë, njohur si Quint, ambasada e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara, u bën thirrje të gjithë partive politike dhe kandidatëve që të marrin pjesë në zgjedhjet lokale të angazhohen për fushatë të lirë, demokratike, të qetë dhe pandikim. Deklarata e përbashkët e tyre në ditën kur partitë politike në Kosovë hapën fushatën për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Qytetarët meritojnë një proces zgjedhor të hapur dhe transparent ku të gjithë kandidatët kanë të drejtë që të dëgjohen nga votuesit, ku pjesëtarët e mediumeve kanë të drejtën që pa kërcënim ose dhunë të shpërndajnë informata për zgjedhjet dhe ku të gjithë votuesit kanë të drejtën që të marrin vetë vendimet e tyre pa presion, thuhet në deklaratën e vendeve të Quintit. Zyra e Bashkimit Evropian ka bërë të ditur sot profilet e vëzhguesve afatgjatë të caktuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit që do të shoqërojnë procesin e vetingut në drejtësi. Ekipi me 8 anëtarë, 7 prej të cilëve nga sisteme gjyqësore të vendeve të Bashkisë Evropiane dhe një nga i Bashkimit Evropian, do të vendosin në Tiranë brenda javëve në vijim së bashku me stafin e tyre mbështetës. Më poshtë është edhe profili i secilit prej anëtarëve. Theo Jacobs shërben aktualisht si prokuror në gjykatën e apelit të Brukselit,
ndërsa së fundmi ka përfunduar edhe detyrën e tij në krye të zyrës qendrore për konfiskim dhe sekuestrim. Ai bën pjesë në sistemin gjyqësor të vendit të tij prej vitit 1982 duke mbuluar pozicione të ndryshme. Qeveria e Maqedonisë ka miratuar propozim ligjin për amnisti, i cili deri në miratimin e tij duhet të kalojë në disa faza përfshirë edhe debatin publik. Nga qeveria thonë se propozimi paraqet shprehje të vullnetit të mirë të shtetit ndaj një grupi të caktuar të personave të dënuar me qëllim të risocializimit të tyre dhe për lirimin e burgjeve nga numri i madh i personave që aktualisht vuajnë dënimin me burg, si dhe përmirësimin e kushteve në institucionet ndëshkuese përmirësuese. Por nga OBRM, PDUKM, propozimin e qeverisë vlerësojnë si përpjekje të partisë LSDM të Zoran Zaevit, por si shtuhet, keq përdorimin e të burgosurve në zgjedhjet lokale të 15 tetorit. Nga sporti ndërkombëtar, do të flasim për humbjen e Real Madridit, por dhe zhvillimin e ndeshjeve të Kupës së Anglisë. MaxBet. Jeta është lojë. Real Madridi ka humbur nga Real Betisi me rezultat 0-1 duke psuar humbjen e parë sezonale. Los Blancos ishin më të mirë, por kundërshtarët u mbrojtën bukur dhe në fund befasuan, atëherë kur më së paku pritej. Takimi filloi me rastin e Mustafirëve në minutën e 3 me anë të Antonio Sanabrias, ndërsa Luka Modrić rrezikoi në vazhdim me dy raste. Isco ishte ai që në minutat e fundit rrezikoi, por pjesa e parë mbyll me rezultatin 0-0. Minutën e 51 rrezikoi Cristiano Ronaldo, por rastin më të mirë kishte Gareth Bale minutën e 75. Velsiani gjuajti mjeshtrish me thembër, por porqeri kundërshtar me pritje të tij e mohoi aty një nga golat më të bukur në karrierë. Goli vetëm takim erdhi minutat shtesë takimit, ishte Antonio Sanabria që shënoi me kokë pas asistimit të Antonio Barragan. Me të rast skuadra Zinedine Zidane dëshoi të thyej rekordin e madh, duke u bërë skuadra vetëm në botë që shënon në 74 ndeshje radhazi në gjitha garat. Kështu tante, ata ndaj rekordin me Santosin e famshëm të Peles. Reali renditit pozitën e 7 me 8 pik, 7 më pak se Barcelona, kurse Betis një pozitë më lartë me 9 pik. Desha arshme e Los Blancos është ndaj Alavesh, kurse Betis pret Levanten. Real Madrid i humbi ndaj Real Betisit me rezultatin 0-1 në La Liga. Kështu Los Blancos shijuan humbin e parë sezonale dhe normalisht kjo ndikoi në shkëputjen edhe më shumë nga kreu. Tani Barcelona ka 7 pikë më shumë, por gjithsesi ky ishte vetëm fillimi dhe ka rrugë të gjatë drejt titullit. Por gjitha këto nuk do të ndodheshin sikur Gareth Bale të shënonte minutën e 74. Valsiani gjuajti mjeshtërisht me thembër, por porqeri Antonio Adan ja mohoi një nga golat më të bukur në karrierën e tij. Me këtë rast Adan bëhet porqeri i parë që mban portën e paprekur ndaj Realit që nga Joe Hart në prill të vitit 2017, pra 512 ditë më parë. Reali ka dështuar të fitojë në 3 ndeshjet e fundit në shtëpinë La Liga, dy barazime dhe një humbje. Një nisje e tillë kaqëdobët nuk ishte parë nga prilli 2011. Manchester United dhe Manchester City kanë kaluar në një të 16-të finales e Carabao Cup. Gjajtë e kuq ka triumfuar kundër skuadrës e Burtonit me rezultat 4-1, ndërsa Citizens fituan kundër West Bromwich Albion me rezultat 2-1. Megjithëse nuk luajti me formacionin më të mirë të besuar dhe trajneri Jose Mourinho, shtuan fitoret e merituar pasi dominuan gjatë gjithë takimit. Marcus Rashford ishte në formë të mirë duke realizuar 2 golqa, ndërsa nga një gol secili Jesse Lingard dhe në të 61 minutë Antonio Martial. Theksojmë se golin e nderit për Mosafer të shënojnë sekundat e fund takimi Dyer, cili ishte dhe i fundit në takimin e zhvillon në Old Trafford. Në anën qertët, besuarit trenerit Pep Guardiola shënuan 2 gola për të kaluar në një fazë të mëtejme të garës së tretë më prestigjozë në Angli. Lauri Sané shënojnë në të 3 minutë për Citizens, dhe rezultatin e barazoi Claudio Jacob në minutën e 72, por golin e fitores për City në minutën e 75 Sané, cili ishte goli i dytë në këtë ndeshje që shikim të parë duke tetë i lekt për skuadrën nga Manchesteri. Të shohim se çfarë temperatura kishim sot me vendin tonë, çfarë do të jetë moti nesër. Në këtë edicion lajmesh ndoqët. PVD me qëndrime të prera bojkoton këshillin e dhonshëm të imponuar në pushtetin lokal. Vatra kërkon ndryshimin e ligjit për shtetësi për shqiptarët e Luginës.
Do që edicionin e lajmeve këtu në televizionin në Preshevë, ndërka që vazhdojnë që mbronë me programin tonë, pas edicionin e lajmeve do të transmitojmë konferencën e mbajtër sot nga partia për veprim demokratik. Natën e mirë dhe shikim të kaqëm.